Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Javë më parë, Era Istrefi dhe Don Xhoni bën lajm në media në rus, pasi një pamje ku ata shiheshin para shtëpisë së këngëtarës në Prishtinë u shpërndan kudo. U aluduar për një lidhje fillimisht, por më sot se takimet e tyre ishin për shkak të një projekti muzikor të përbashkët, që tashmë është finalizuar. Më sot se kënga do të jetë gati për publikim brenda pak ditësh dhe do të jetë befasi për fansat e tyre, pasi nuk është zbuluar akoma asnjë detaj rreth këtij projekti.